Ti je një grua e bukur që unë të lutë të ndaj një gotë verë. Kur ti vetë jesë një shishe verë që në përfëtërimin tim unë e pi, por nuk e përfundoj dot kur. Unë e pi dhe gjithmonë ka më shumë, por në fund betem i dehur. Jo prej alkoolit, por prej teje. Ti ecën edhe një hije të madhe lëpas, një hije që është po aq e rëndë sa gjithë fjalët që bota i hedh mbi ty. Nuk je perfekte, por kjo është pjesë e bukurisë tënde. Në të vërtet je një profil e thyrë si shkreptima midis dy vetulla. Të gjitha gratë e bukura janë të thyera diku, të mbushura me plagë që nuk mund t'i shohësh kur. Një shpirt si një oqean i mbushur, me një pafundësi, gjilë pra dhimbjesh. Ti më pëlqen për një moment, për një natë, ndoshta për një javë, po në fund ti nuk vjen për mua. E unë e di mirë as një grua e bukur nuk shkon për dikë. Ti vjen për veten e tënde. Ti vjen për ta pirë një gotë verë me mua, se jo vetëm a ke premtuar për sepse unë të bëj të ndihesh. Një grua e bukur gjithë sharm para një shishe vere, në një moment romantik kur e ra të përkthejl, aq që mbël flokët, e jo vetëm kaq, po për të kënaqurat etje që ndjen çdo herë kur bota të sheh si një trofe. Dhe jo, si një shpirt që lufton të mbijetoj. Unë të shoh dhe mendoj të dua, por s'kam iden se qfar do të thot ta duash. Një grua të tilë si ty, ti do të vish natën vonë, kur gjithçka duket e qetë, dhe unë do të jap gjithçka për një moment, por pastaj do t'ik, sepse unë nuk jam kur mjaftueshëm i fort për të duruar shpërthimet e tua, për të përballur me heshtje që të mbushin mendjen, por kokën do ta mbaj mbrapa duke të puthur për të thënë ato buzë të bukura. Zoti i krijoi për të puthur, jo për të shpërthyer, sepse ndryshe ndoshta të humbet sharmin që kryesi të fali me bujari. Unë e di çfarë do ti nuk kërkon shpëtimtar, nuk kërkon princa mbi kuaj të bardh, ti kërkon një njeri të butë që të bën të qeshësh, një njeri që tregon kujdes të tillë, ti puth sytë kur loti i rëndon e rëshket buzët e ti, kur prushi i epshit i djeg buzët e tua flakërim, por mbi të gjitha të luftoj për ty. Jo, thua luftoj vetë, unë kam çdo gjë, nuk më mungon asgjë, por gjithsesi nuk mjafton, ti do të më kërkosh mua. Sepse ke nevoj për një sup ku të mbështet kokën, kur ke nevoj të qash, e kur të duhet të përbalesh me të gjithë kaosin biokimik, brenda teje pa pasur frik, pa përpjeqen më të vogël për të ndrequr. Në fund ti e di se mund të mbetesh e vetme kur të më kërkosh, unë do të jem veqie e tretur në errësirë, në tingujt e shurdhët të këtyre fjalëve që po të them si për shpërim. Kam dëgjuar se të gjitha gratë e bukura janë të vetmuara, ndoshta ky është çmimi që ato paguajnë për bukurinë e tyre. Një grua e bukur është ajo që nuk ndjek rregullat të paraqaktuara. Bukuria e saj nuk është vetëm në fytyrë apo në trup, por në mënyrën si ecën, si flet, si hesht, kur e di që asgjë s'mund të thotë më mirë se qetësia. Ajo nuk është perfekte, por as e shqetëson. Kjo gruaja e bukur ka një shpirt që djeg në sipërfaqen e ftohtë kozmike. Po tek e fundit çfarë? Do një grua e bukur si ti, do shta as ti se di gjithmonë. Do një herë ti do vetëm një gotë verë dhe qetësi. Do një herë do një njeri si une që të di ti që ndroj afër pa ndryshuar. Do një njeri që se frikson zjarri i yt, edhe une nuk kam frikën nga zjarri i yt, edhe si kur të digjëm, se edhe si shkëndi në hi, do të gjej fuqin të ringrihem përsëri më i fort se më parë. Kur nuk duaj as nuk mundohem të bëj pronë, për atë një të jesh vetë vetja, ti do lirin që i nevojtet për të marrë frymë dhe për të qenë e paqet.